Sot, inspektorët e inspektoratit kanë rifilluar rënimin e konstruksioneve të metalit për restaurant të Fellas, të cilat fillimisht inspektorat filluan të rënojnë më datën 9 tetor, por pronari këti restaurant i Gurash Hasani kishte marrë një vendim nga gjykata, ku me këtë ras për mikrofonin ton ka folur Bujar Hasani, i cili pohoj sa ta tashmë ka një vendim që derisa të rishien të gjitha mundësit të mos e fillojnë rënimin, a i shprihet kështu. Vendimi i gjykatës të mënyrë strikte se pezullohet vendimi apo aktvendimi i inspektoratit për rënimin e objektit deri në shterjen e procedurave përfundimtare administrative të cilat lejohen me ligj. Inspektorët e ndërtimit ka marrë një akt apo një vendim antiligjor duke shkaktuar dëm të pariparushëm subjektit juridik, në këtë rast subjektit të djalit që menaxhon, dhe mua si person publik, dhe duke pas parasysh të gjitha këto, ne do të njekim procedurat ligjore për shkaktimin e dëmit që na bën dhe në të ardhmen. Nuk kështu, ajo është dëmi duke llogaritë deri në 100.000 euro. Edhe në çoftë i llogaritim edhe presionet psiqike. Ekzistojnë dëmat psiqike, materiale, financiare, prandaj të gjitha këto edhe në mënyrë strikte kanë bërë shkelje të ligjit i cili e jep mënyrë të prerë të drejtat e personit apo individit që në këtë rast objekti. Unë kam aplikuar në drejtorinë e urbanizmit për legalizim të objektit. Sot drejtoria e urbanizmit ka marrë në mënyrë rrufeshme vendim e ka refuzuar kërkesën për legalizim të objektit, e ka refuzuar kërkesën duke mos më dërguar në kopje fizike mua si person në këtë rast involvum, por duke u dërguar inspektoratit dhe inspektorati në mënyrë të kundërligjshme vjen dhe e ekzekuton vendimin e vet, të cilin e ka edhe ashtu e ka prunë në mënyrë antiligjore. Mirë po, për ta konstatuar saktësinë e gjithë kësaj, ne kemi kontaktuar Fatmir Mimaj, zyrtar ligjor, pra në drejtorisë inspektorateve, ku me këtë rast ai ka dhënë edhe një kronologji, dhe si pas Mimajt, sot pas marjes e vendimit nga komuna e Prizrenit, ata kanë rifiluar rënimin. Po, sa i përket lëndës në fjallë, ne si inspektorat ka fillu ekzekutimi i rënimit të konstruksionit pa leje në bazë vendimit të inspektoratit me datën 9/10/2023 që i bjen të hënën e kaluar, dhe është kry një pjesë, është ekzekutu një pjesë, mirë po aksionin ka pas me vazhdu të nesërmen, do të ditit në vim, me gjithate të nesërmen pala drejtoria inspektoratit pranën një akt vendim nga gjykata komerciale e Kosovës, Departamenti për çështje administrative, me cilin i është aprovu pjesërisht padia e padicit Gurash Hasani, dhe në dispozitiv të këtij aktvendimi, gjykata thotë se shtyhet ekzekutimi i aktvendimit të inspektoratit dhe i aktvendimit të komisionit të ankesave, derisa i padituri komuna Prizrenit të vendos lidhur me kërkesën e padicit numër kaçkaç të datës 29/2023 për legalizim të lokalit afarisë, që në fakt pala ka bërë kërkesë për legalizim pranë drejtorisë për urbanizëm dhe planifikim, e që i bie se ne e kemi respektu këtë vendim edhe e kemi ndërpre me datën dhe njëtën datë si nga ka arë përmes e-mailit, i ka arë drejtorit përmes e-mailit postës elektronike, e kemi respektu vendimin e gjykatës edhe e kemi ndërpre ekzekutimin. Me datën 11 pastaj drejtoria e urbanizmit ka vendosur lidhur me këtë çështje dhe ka refuzu kërkesën e për legalizim të objektit nga personin e fjalë, me të cilin vendim e kalshu dhe jemi njoftu ku e kemi kopin fizike. Këtë vendim ja kemi prezentu, gjithsesi inspektorati i ndërtimit sot ja ka prezentu palës në vendngjarje, edhe ka vazhdimi i ekzekutimit të rënimit pa leje. Mirë po, ai potencon se drejta ankesës mund të vazhdoj për të kërkuar rrugën ligjore. Kërkesa ti për legalizim është çështje e urbanizmit, e ka vendosur që urbanizmi, kërkesa e vendimit gjykatës ka qenë derisa të vendos
komunat, që këtë rast i bie drejtoria e urbanizmit, lidhur me kërkesën për legalizim. Edhe komuna, respektive drejtoria e urbanizmit, ka vendos me datën 19 edhe na ka informu, pastaj ne sot si drejtori ka vazhdua ekzekutimi. Do me thonë, ne e kemi përmbush, e kemi respektua këtë vendimin e gjykatës, a këtë vendimin e gjykatës është përmbushur me vendimin e inspektor e drejtorisë urbanizmit dhe drejtoria e inspektorateve ka vazhduar me aksionin për a janë hargju të gjitha provat kërkuara nga personin në aktvendimin e drejtorisë së inspektorateve pala ka të cekur për shkak të që ligji e parashë që ankesa nuk e shtyn në ekzekutimin e vendimit. Megjithatë pala ka të drejtë të ndjek rrugët e veta ligjore.